Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Bashkisë së Tiranës, Halim Kosova, është takuar me komunitetin e prindërve të nxënësve që frekuentojnë shkollat e njësisë 7 në kryeqytet. Kandidati demokrat ka ndarë me ta konceptet e tij mbi menaxhimin e qytetit me mbikëqyrje dhe kontroll rigoroz, duke u përqendruar tek përmirësimi i kushteve në arsimin e detyrueshëm, që nga qerdhët dhe kopshtet e deri tek shkollat nënvjeçare. Një klasë nuk duhet ketë më shumë se 32 nxënës, dhe ky është parametri që ne kemi caktuar për 4 vitet e ardhshme. Gjithashtu, në përqerde, kemi bërë që mos ketë më shumë se 25.000, ku 3-4 edukatore do t'i mbikëqyrin këto 25.000, kështu që duke për llogarit numrin që një edukatore, numrin e fëmijëve që një edukatore duhet ketë në ngarkim për të eduku, për ta mbikëqyr, për ta ndihmu e kështu me radhë. Bashkia e Tiranës është përgjegjëse për të kriju në të gjitha në sistemin arsimor ambiente në mënyrë që të jetë mundur vizita e nxënësve, vizitat periodike të nxënësve, shërbimi stomatologjik. Gjithashtu kemi bërë një program se si do zhvillohet mësimi me 1000 nxënës të rrugës, në mënyrë që dhe këto t'i afrojmë afër sistemit arsimor për t'i eduku dhe për t'i shkëput nga rruga, sepse rruga vetëm të këqia ka për këtë kontingent fëmish. Njëkohësisht, kandidati demokrat Halim Kosova është ndalur edhe tek motivet e kandidimit të tij, duke theksuar se në ndryshim nga rivalët, ai e ka eksperiencën dhe integritetin për të punuar për prosperitetin e Tiranës dhe të banorëve të saj. Del dhe kërkon votën, por duhet të kesh një mbikuris, një shërbim që ke bërë ti për këto qytetar. Si të dalësh ti ti thosh, më ndihmoni ju që unë t'ju vjedh ju. Se kështu i vje? Ore, ju do ndihmoni atë që do t'ja u kthej lekët te shtëpitë e juaja, te biznesi juaj, te familjet e juaja që do ulin çmimet, që do krijoj kushte për shkolla. Nuk e përfituroj dot se si mund t'i dalësh qytetarëve ti thosh, ma jep votën kur po ta kthesh kokën nga mbrapa, vetëm njolla të zeza ke dhe asnjë gjë tjetër. Megjithatë, unë nuk do merrem me këto njolla, kam të fiksuar rrugën time për të shkuar në datë 21 qeshor me besimin e plot të gjithë banorëve të Tiranës. Bravo. Për një fitore e cila do të jetë në rast pa fitoria juaj. Bani mend këtë.